grupi parlamentar si çto ditëhëne në jetën normale parlamentare, edhe sot shqyrtoi agjendën e punës së parlamentit për ditën e njëjtë, ku informuam nga komisionet përgjegjëse lidhur me shqyrtimin e prej tyre të akteve të cilat janë planifikuar ndërto, edhe ligje me shumicë të lëcuar në kuadër të vazhdimit të implementimit të plot të reformës drejtësi. Kështu që majoranca sigurisht që i ka votat për të vazhduar implementimin dhe miratimin dhe implementimin e tyre, por është një moment i mirë për të ri bërë thirrje opozitës që të kryej detyrimet e veta përfaqësuese përkundrejt asaj pjesë të shqiptarëve që i kanë besuar mandatet e tyre në kuvend dhe të votojnë, dhe vinë të votojnë ligje shumë të rëndësishme, sikurse është kodi procedurës penale, kodi penal, të cilat do të intensifikojnë më tej luftën kundër korrupsionit, krimit të organizuar dhe çdo të keqe tjetër të shoqërisë sonë.